Të dashur shqiptar, dua të shpërndaj një lajm të jashtëzakonshëm. Siç e dini, unë kam pretenduar disa herë që fjalori që kam botuar unë ka ndikuar jashtëzakonisht në formimin e opinionit shkencor botëror për gjuhën shqipe. Dhe sot do t'ju sjell provën që botimet e mia dhe filmat e mi, postimet e mia në internet që nga viti 2004 deri më sot kanë pasur një ndikim të jashtëzakonshëm në perceptimin e gjuhës shqipe në botë. Pikërisht pra sot është prova shumë domethënëse që puna ime nuk ka shkuar dëm. Sot është data 22 janar dhe futem në Wikipedia, Enciklopedinë botërore, dhe krejt papritur, vurare me kënaqësi që filmi im për origjinën e fjalës motër në gjuhën shqipe ishte botuar në Wikipedia. Kjo është e jashtëzakonshme. Zbulimet e mia të mëparshme kanë patur një farë kohe që nga momenti i botimit tim deri në pranimin e tyre nga komuniteti ndërkombëtar. Po kjo që një zbulim të pranohet brenda 4 ditëve në Enciklopedinë botërore, kjo nuk ka ndodhur kurrë. Do me thënë, unë dhirë filmin për fjallën motër me preardhje nga gjuhët kelte në gjuhën albane, gjithashtu në gjuhë kelte, pra gjuha jonë, dhe 4 ditë më vonë, ky pohim shkencor del në Wikipedia. Tashi në Wikipedia kuptoj që çdo njëri mund të botoj, çdo njëri mund të shpreh mendimin e vetë, por çdo gjë që shkruhet në Wikipedia editohet më vonë, do me thënë ndryshohet. Dhe në qovë se një mendim është mendim shkencor, a imbetet për gjithmonë. Për deri sa ky pohim ka mbetur në Wikipedia dhe askush nuk e ka ndryshuar, kjo dregon që shkencëtarët nga gjithë bota kanë rënd akord me mendimin tim. Sepse është një mendimi i vërtet, është një mendim shkencor, nuk e kam shpikur nga koka. A i ka dal nga metoda e thelluar e studimit të gjuhës shqipe. Dhe këto studime kanë zgjatur pothuajse 3 dekada. Prandaj ky është një vendim i drejtë. Mirë po, si më thën, teza ime dhe pranimi i tezës sime ka zgjatur 4 ditë. Kjo është specia e internetit. Në kushte të tjera duhet ta paraqisja doktoraturën time në Akademinë e Shqipërisë. Pastaj mediokritan duhet ta pranonin. Duhet ta studionin, duhet të ndiqte rrugën burokratike dhe nuk do pranohej. Akademikët tanë nuk duan ta lexojnë fjalorin e gjuhëve indo-europiane. Nuk kanë kohë, merren ndoshta me politik, ose më saktë merren me asgjë. Pra, kjo ishte një rrugë e verbër. Rruga e Akademisë së Shqipërisë është e mbaruar. Për fat keq, Akademia e Shkencave të Tiranës nuk ekziston, nuk funksionon. Pra, unë nxjerr një film në YouTube. Kuptohet, të mbështetur mbi një punë prej 30 vjetësh. Mendimi im aprovohet brenda 4 ditësh dhe pranohet si fakt shkencor në të gjitha akademitë e botës. 4 ditë. Përndryshe do kishte zgjatur 4 muaj, ndoshta 4 vjet. Kjo është specia e internetit, kjo është bukuria e informacionit. Një gjë sakt, një gjë plot del në YouTube. Botohet në Wikipedia dhe pranohet nga gjithë shkencëtarët e botës. Pra ky është një sukses shumë i madh, i jashtëzakonshëm, specia me cilin kjo është pranuar nuk ka ndodhur ndonjëherë. Do të thënë, kanë bërë dhe pohime të tjera, po të cilat kanë pasur një rrugë të gjatë për të pranuar. Ky pohim është pranuar në 4 ditë. Pra le të festojmë, le ta gëzojmë këtë zbulim të madh. Që pohon faktin që albanët, arbëreshët, janë me origjinë të përbashkët kelte.